الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه الله جل وعلا فالندرويم وتم بيتين ديم ذا فالي كركويم لو داتت بكيمة الله تشوفشمي محمد صلى الله عليه وسلم بفامينة شوكت ذا جزاشين ديكين روغن تيورا دين دين فونتك سيبوتا ndërlëzër, pas disa kapitëve që kemi kaluar në takimet e fundit, ku Imam Bukhariu Rahimullah ka folën për disa vese që nuk janë të mire, nuk janë të hishme për besimtarët, dhe disa regullat të rëndësishme që duhet i kemi parasysh lidhe me këto qështje, si përshamë qështje e, ndjekës e të metave, qërtimit të tepruar, pastaj lavdrimi tepruar dhe lavdrimi i pasinqert, dhe dalim mes lavdrimit të pasinqert dhe ati që është inkurajim, kemi thënë se njëri u ka nevojnë nga njërë për inkurajim, por jo lavdrimit të bëhet si loj aktrimi, si loj mjeti për të përfituar dhe që ka caktuar në këtë dunjo, pas kësaj, tash Imam Bukhariu Rahimullah kalon, të disa kapitë që kanë të bëjë me disa veprat mira. Dhe kështot është trejtimi edhe kuranor i qështjeve. Dëmëhon, nga njerë flitet për punë të mira dhe për ato që duhet t'i përvetsojmë. E nga njerë flitet për punë të këshia, nga të se duhet t'larguhemi. Nga se njeri, realisht njerë në kësaj botë është para këtyre dy zgjidhjeve. Në para punëve të mira, që duhet t'mi përvetsu, duhet t'mi bo, edhe i ekspozohet mundësisë me bo punë të këshia që duhet të largohet. Dhe kjo na mëson gjithmonë se si duhet të pozicionohemi, si duhet të rrështohemi, ka duhet të ja marrim, çfarë duhet të bëjmë. Dhe është një nga padyshim treguesit e qartë se Islami është një fe aktive, është një fe, domethënë që ka ardhur me organizuar në njeriu. Jo të mbetet për shembull e kufizuar në ritualet caktuara, vepra caktuara, nërsa sjellin edukatin e shumë tjera, për shembull, ti mbetë njeriut në dorën e ti që të vepronë si mbas interesit, apo si mbas dijes që ka. Mirë po, gjitha këto organizohen me shpallet e Allahut Azza wa Jalla. Prandaj, sjellja jonë, edukata jonë, veprimet tona, e shumë qështje tjetër tonë, duhet që të udhëhiqen, organizohen me shpallin e Allahut të barë këtala. Andaj kalan të është Bukhariu Rahimullah tash, pas disa kapitëve, që këshin bënë me disa vese, on, dhe për jo të mira, kalan tash tek disa qështje që janë të mira dhe janë dobishme. Nga ato është qështje vizites, ziaretit, on, që njerës duhet mu vizitu me zvete. Dhe para se të kalan direkt në kapitën e vizites, e përmend një kapitull tjetër që ka të bëjë me atë se njeriu nuk duhet me e nderu shokun e tij deri në atë mos sa me ngushtu. Do të mush me nderu diken, edhe duhet me nderu njeriu shokun e vet, mikun e tij, atë që viziton, duhet me nderu, mirë po, jo deri në mos të ngushtimit. Qysh mush diken me ngushtu? Kjo është kaptina që e përmend Bukhariu Rahimullah, dhe në këtë kaptin e përmend një thënie të Muhammed ibn Sirinit. Në këmë nëse Bukhariu Rahimullah në libën e ti El-Adab Mufrad, ka përmend hadithe kërësisht, ka thënie të sahabeve të shokët pejgamberit, po ka thënie të tabiinve, në gjenatëve të arta që i ka lavdruar pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Veçanërisht, kur këta nga këta gjenata përmendin një kulturë, një traditë që ka qenë e njohur në kohën e tyre. Do nuk është thënie apo qëndrim personal, por përcjell një mënyrë të jetuarit, përcjell një kuptim caktuar që ka qenë në atë kohë e njohur atë. Edhe këtu e përmend Bukhariu Rahimullah transmetimin e Muhammed ibn Sirinit. Muhammed ibn Sirin ka qenë nga dietarët dhe nga njerëz të devotshëm të kohërave të para, nga tabinët, nga ata që i kanë takuar shokët e pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Muhammed ibn Sirin ka taku Enes ibn Malikun dhe shumë nga shokët e tjerë të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Andaj thot Muhammed ibn Sirini, kanu jekulun
La tukrim sadikake bima jeshuku alehi. Në kohën tonë thënin, kush thënin? Thënin djetarët, të njerës të menqër. Dhe me thonë, e kemi cekët të të maherët. Në korat e hershme, në korat kur gjërat kanë qenë në vend vetë, kanë funksionu si duhet, apo, kanë qenë të njora fjallët e djetarëve. Kanë qenë të njora shpjegimet e tyne. Nga se njerës kanë marë pjesë, i kanë dëgju, kanë përseli gjeratat, kanë pyjtë, edhe e kanë ditë që ka thojnë për shambull djetarë për këtë qështje, kanë ditë për shambull qëfar porositin për këtë, kanë ditë. Sot fatë këtë cekës i shtë për shumë nga njerë nuk dinë që ka thuhet në gjami për shambull, nuk dinë. Panëmdojnë për shambull sa është publike, sa është publike, hëtë bëja gjumas. Nuk ka diqka ma publike, delë publikisht pra njerë, njerë religionë. Por këtë mesaj në hytë bësë gjumas për shambull. A e dinë këtë njerë të qytetit? Jo. Ka shumë njerë që asë temën nuk e një që ka të rejtuar, se temën që ka është thonë. Përshka këse, mesajë i duhe nuk dëpërtan të kënjerët e të tapën. Mirë po, një lajmë dikon që të smetohet për shambu në televizion, apo ku dukon qëftë, a mbeti diku shpe adit, rrallë, apëton, kejt e dinën. Pse? Njerët janë të orientuar dika ka duhet. E kjo orientim të ku në kaluar ka qenë ka njerës e dikshëm, nga njerës e duhet. Sot nuk janë të orientuar ka duhet, shpesh hera, apëton. Në kjo është problemi që shpërfaq dalimet mes kësaj gjenate, ose kësaj kohës, ose kohërët më hershme, edhe kohërëve të para, ku njerëzit kam pas lëshime, kam pas, gjithë më kam pas njerëz që nuk kanë qenë në vijë që shduhet, kam pas mëkate, pa dëshim, njerëzit kanë duhet, kam bu mëkat, bakt pejgamberit e samë. Nuk nuk kërko që me qenë shëqëri me laqër, onë që kërkush zgabon, kërkush, ja, ndodhin këtë sene njerëzit, kjo nuk është për me lecu gjunaj, nërga saj, duhet me konë të kujdeshëm, por ndodhin. Me po ku është dalimi? Dalimi është se në korët e mërshme ka dominu e mira. Në korët e mërshme kanë qenë të njohura fjallë të djetarëve. Së të njohura fjallë të njerëzve që nuk përfaqësojnë në mund dije, nuk përfaqësojnë shkencë, nuk përfaqësojnë njohuri, përfaqësojnë dhe mund gjërat ulëtat panevojshme që janë, minimumi që temë janë, dhe më thonë, që e dëmtojnë mendin e njëriut e mësas dhe më të i përse ka qëtë. Andë e thëtë Muhammed i Mësirin, në kohën tonë kanë thonë, kanë qenë një orë kjo punë. Qëka ka qenë një orë? Më thonë, la të krim sadika ke. Shokën të në mikën në mësë ndera, dhe në atë mësat e ngushtan. Qysh mësë më ngushtu dikën? Të në dhe është e kërkuar njëri me ndëru shokën e ti, mikën e ti. Pavarësisht atë vizitan, a i në thimete, a i di kënë këni dalë për shumë për e që ka caktuar. Në Bukhariu këtë kapitullin tash në bëjmë që të klasim, e nisë me një që është e pak më të zgjeruar. Jo është të zjaretit, po në përgjësi për ndërimin. Nëse për shumë, dikush e të pranë edhe ngarkuat, dhe mon e shë që, e shë a i e hetën të edhe që për ngarkuat në këtë qështë, për ngarkuat për tej nevojës, për te mundësis, kjo njërin e ngushtan, dhe bëna të lashe, për shambull, ose ka pas në gjithë kjo, përshka këtë ta pastaj, aji individës është bo barë i joti, apëtën. Në nderi për të tash është barë, nuk është respekt. Ose për shambull, aqë te për shpenzohet, ose për shambull, aqë bëhet shumë, pa nevoj, sa që ajten e kujton që kur të vjen rënja ti me nërutën, që shepën, apëtën, nështë që ka punët. Nërë si ka mundësit. Për në shikoj sërë, ishtë tamë i kujdeshme edhe për emocionet, edhe për raportet, që mos tjetë diqka e tepruar nga se edhe respekti tepruar mund tjetë i qërtuar. Edhe respekti tepruar mund tjetë i qërtuar. A ne kërë me mas, në regull është, kërë për shambull është normal, është në regull, e pa teprimi është gjithë shka që nuk është me mas, nuk është me lehtësi, po është me vështërsi, është me ngarkes. Me shambullit shumë një që, realisht, fjolla ngarkes i përfshin, fjolla ngarkes i përfshin. Andaj, mësë ndëra shokën, dinat mësë që engushtan. Engushtan të është me angazhimin të, me përpikën të, me mundin të, e angazhën me, ose engushtan me radhën e ti. Kure ka radhën, nëjë pasaj ka të lashe, është ta me të nëru që kështot, e një të keq, e kështu me radhën. Gjithashtu prej, aso që Bukhariu pas të i fletë, të babu zjara.
kapitulli që fletë për zjaretin, non për vizitin. Çka fletë të Bukhariu në këtë kapitull? Disa kapitull i ka për zjaretin. Fletë se zjareti është, më thonë, nga punë të mira. Edhe pse më vonë fletë për vlerën e zjaretit. Mirë po, pse përmen këtë se është nga punë të mira? Vizita mes njerëve të nëzër, a është që është e rëndëmët? Njerë më vizu me zveti, a është që është e zakonshme t'yna? Edhe pse është që e zakonshme, edhe pse që është normale, Islami e radhit në mes në punëve të mira, adhurimeve. Në gjithë që ka njerëve i bënë dobi, gjithë që ka njerëve i duhet, Islami e futë në radhën e adhurimeve që ti për te shpërblejesh, për te shpërblejesh. Dëmonë nuk shpërblejesh veç të me falë namaz, nuk shpërblejesh veç me shku në haqë që punë madhore, me agjeru, që kjo është e dikshme, por edhe me bu zjeret shukën tënë, mikën tënë, tafërmin tënë, prindin tënë, vlaun tënë, zjeret përshkëm e veç për po që shështë, nëse e bënë për hitë Allah të manuar, nëse e bënë pëse Allah të kamësu, ki për këtë të ka Allah u gjenë lëra shpërblimat. Ndaj kjo është është gjithë përshirja e uzimeve islame që të përtanë në të gjitha porët e jetës tonë. E organizanë edhe zjaretin, të kalëzën edhe qysh me bodi ikon zjaret. Përnda edhe në kone pejgamberit sallallahu sallam, një gjithpërfshirje e tilë, një organizimi kësë natyre, në mëhon, ju ka pengu dhe njerëzve. E ka ardhë nga hebranjet, i ka thonë, Selman el-Farisiut, në transmitimin Madhë ibn Gjebelit, i ka ardhë disa pisa abëve ka ndohë, ju kanë thonë, apë, se këj dërguar juaj, po përzihet. Shiko, po përzijet njëtën e juve në gjithë shka, shla sen pa u përzi. Hajtë me ju ka du që këmu fale me në gjinu, thët njëri, po të përzijet edhe në zjarete, po të përzijet edhe pa shprin në banjë që mitë ka du në shme hivën. Të në ka regula, su në të imet e qërdush. Apo, hjetë me komën e majtë, djetë me dojnë e komën e djathë, asë është një doa që bëhët, e ka regula, më që shme... Edhe këtë pjesë të organizon, ka qka mësime, dëmonë, të detajzuar. Andaj e ka këthy, se me ofresikon, po, i vetëm ka që me nënti, po edhe ma te përse ka që. Ka përmenë dhe detaj tjera ku, pejgamberi, sasëm i ka pëtu sahabët se, që ju zotë me vëpru. Ka se, kjo organizim i këtil, din këtë nivel të detajzimit, është përzirje, sa hi. Por është përzirje duhur, është përzirje e duhur. Keni pa përshamu njëtë përshme të ndërëzër, nëse prindi përshamu gati për gjitha levizit fëmijut e ka një odhëzim. Jo kështot. Kur të uri shtot ullo. Kur në shkollë kur shkon, këtu le qanë në këtu. Se ka nevoje, vëmë. A është kjo përzirje e bezdishme, a është përzirje e duhur, vëmë. Për fëmijë mund të jetë e bezdishme, a thonë. Por dikur e kuptonë se ka qenë e duhur, vëmë. Se gjitha kanë qenë në shërbim të sildes e ti të duhur, vëmë. Se fëmijë ka nevoje. Nuk ka mundësi nga, përshamu nga mos kuptimi gjërave me hudh çantën. E thën lapsin. Apo ai shkyn çantën, si shkon mëna për këtë punë apo? E prindi që shpenzon, edhe prindi që e din se çka mund të thotë, mos e gjuaj çantën. Ose për shembull, jakën vjen në vend vetë, nëse gjun tok çkyet, aty nuk ja kap çik mund më shkyj jakën apo me patollë. Andaj përzirja prindin këtë rast është e domosdoshme për shkak se niveli i fëmijës e kërkon këtë përzirje. Ma vonë për shembull kur i bën vetë nuk i përzihet. Po njëri në raport me njërin rritet e pjekët. Po në raport me Allahun, a mund të shnerë mu u boj me që mund tash, e tash më boj zoti me që më kumësu tash më sëmësa se këtë dijën e, nuk mund është apë. Që Allahu Gjallahu Ala është i gjithishëm, gjithë mund kënë e këmësimet e tjepë. Andaj mësëm për zjaretin apë, që është më boj zjaret. Dhe këtu ka përnën hadithin e Ebu Hurerës, radiallahu ta'ala, anhu i cili thot, se ka thonë pejgamberi sallallahu sallam, idha ader regjulu e khahu e uzara, قال الله له طبت وطاب ممشاك وتبوأت منزلا في الجنه محمد اسم ka thon kur dikush e viziton një vllah të tij pavarësisht a është i smur apo është i shëndosh don e viziton një shok pse u konsumut ose pse është i shëndosh shëndosh është s'ka arsye të vizitës nuk ka arsye veç ka raport veç ka respekt për këtë arsye
Pse e shku me vizdu? Vesh me pa. Jo pse është smut, jo pse ka telashe, në këto situata gjithsesi duhet me vizitu. Por në kur s'ka asnjë arsye të caktuar nga arsye që njerëzit përdorin, ka shku me vizdu. Edhe ky, thot pejgamberi sa sallam, nëse e viziton pavarësisht pa rast të smurjes apo pa rast të tjera, Allahu xhalla wala i thot, kur të viziton thot, tibta wa taba me mshak. Tipte të ndërëzët në gjurë në rabë e ka kuptimin, dhe më honë, është pishprijeve të urimit, kur e uran dikën, kur e uran dikën, me uru, dhe më honë, kur fletë për një arit e dikujtë, dhe më honë, tipte vë tabe me mshak, dhe më honë, fërt i mirë je bo, edhe fërt mirë je ke bo, edhe të lumëshin hapa që i ke bo, dhe. Në qitë kuptim, dhe më honë. Allahu Gjelloha i thët këti njeri që shtofë, ke bo të qëkatë mirë, edhe je bo i mirë, edhe hapa ti ke vendosë të lumët dhe ti më duhur, merë lëvdata nga Zotit e Bare Kotala, edhe merë përgzime, o të bëvajte minë gjennet i menzila, edhe me këtë vepër, e ke siguru një vend gjennet, garansë nga Allahu të Bare Kotala, kur dikon ti e bën zjaratër. Kur dikon ti, don e viziton për çfarë arsye? Veç për hir të Allahut te barekut. Asnjë arsye s'i ka pasur fash. Zoti ka qef mu vizitu njerëz me vete. Atë shikoni Islami ka ardhur për me lidhjet me vete. Islami don ku njerëz ka raport të mira mes njëri tjetrit apo. Gjithashtu Buhari rahimullahu përmend një rast interesant për treguar se vizita nuk është vetëm në raste kur dikush është afër. Po për të fitu shpërblimin e vizitës, ja vlenë me shku në komë, sa dhe lërë me kona dhërë. Që ka sa është i kujdesin Bukhari Rahimullah, që me e tretu qështë nga gjithë aspektet. Pra njëri viziton këjshin, e viziton për shambull prinë në kafër, vëllahun, kjo është dikë në nërmala. Pa njëri me marë u thimë, edhe në komë me shku, kush e disa lërgë, apo Bukhari u përmenë se, ja vlenë. Qa që është shpërblimi i madhë, apo? E ka përmen rasën e mon Umu Derdas, e s'la thot Umu Derda ka qenë gruja kujna Ebu Derdas. Ebu Derda ka qenë shok i pejgamberit sallallahu a sallam. Ebu Derda ka qenë i vlaznum dy fish me Selman el Farisiun. No, njerë ju më vlaznu si musliman përgjithshëm, po pejgamberit në dësabe në fillim i ka vlaznu në njërë veçanë që mi u gjithë njën i tjetët si në fillim ka qenë situatë e shtira. Nuk ka pas një vlaznim matë përsaqme, matë veçanta përë. Dhe Selmani, radiallahu ta'ala anhu, ka qenë nga venet e Persis, Iranit, sot shumë përë. Pe atje ka arë, uthimi tjo është shumë uthimi interesantë. Pe uthimi e të veçanta në kërkim të vërtetë, sotën. Ka qenë birë i princit, apëtune, ka qenë njëri i begatum gjitha, po së vora atë matë besim që kanë besu zjarën, apëtune. E është njësë, ka uthu, me vite ka uthu. Dhe ku shëtit pej venin në vene, pej venin në vene, dhe e sa ka shkun me dinet pej gëmërësëm, e ka taku Muhammedin sasëm. Rasë interesant është rasë tjena, ka shumë sime. E kjoj Selmani ka qenë shumë i meqëm, njeni urtë me përvoj. Shpesht një ka do këshle që e kep vladëvet Ebu Derdës, që është të bënja, që është të mja bënja. E thëtë Umu Derda, radiallahu ta'ala anha, thëtë, zërëna Selman, minë lë medaini ilë shami mashien. Ka ardh Selmani, dhe më thonë, pej Medajnë. Medajnë këtu kuptuat, pej venit Medajnë Saliha. I bjenë dikon tash, është pjesë e Saudis, Arabi Saudite, deri në Shama. Për. Dhe më thonë, i bjenë dikon, nështë i bjenë dikon afer 700 km. Thotë, ka ardhë më në vizitu në koma. Për. Varna, unë njësë kada, kushtë i kur kam ju, ua me vizu Allah në vetë, se kumë pa ma tjepë. Shkajnë të më vëzër, kur njerë ju ndashë për i Zotë. Shkajnë sot për shamu, sa letë është me shku të dikush. Në 100.000 të i kjefë. Për s'pa ku me e thirë, ki mundësi me kamerë me miseduohën. E nërsa kalojnë kushtë së ku, është për shamu largë, në thejmë, ose ku të qoftë, mirë po, nga pakujdesi, nga neglizhenca, aspoku një telefon se bën që me po print, me po vlau, me po motor, me po i ofërti, me po shoku. As kaq nuk bën. Mos e zë për më tepër që është e ka shumë ofër, ka harru kur e ka vizituat.
Fika Bukhari dhe qaq është domthon shpërblim i madh dhe qaq e don Allahu xhallahu ala thashin kom me shku kush do të sa një javë ndër për kontra se me tim që domthon kur ka ardh ka qen domthon edhe të tjerë kanë qy i raskapitën llom i bon domthon ka ardh dhe ka vizitu llon e tij Ebu Derdën në Shama për. Se Ebu Derda ka qenë në ta një kërë në shpërnda, shok të pejgamberit sa, kërë masu i dikë pejgamberit sa, me shpërnda fenë. Ebu Derda pejën Medines ka shku në Damaska për. është lërësi afer, do mund, Damask me shku pejën Medines, është lërësi afer 2.000 km për. Lërësi e madhë, më dhe. Afer, dikon. E kë ka qenë, Selmani ka qenë të një ma afer, është afru, edhe kjo është përnda, ka shku, por distanca mes ti edhe Ebu Derdës ka qenë, donë, ka qenë me 100 km. Ka shku, ka vizitu për i të Allah të barë e këtë arabë. Thotë Bukhari, rahimullah, kapitulli që fletë se për atë se aj që i vizitën dikon edhe hanë buk të aj. Në shika, thotë Bukhari tash, se e ke vizitu dikon edhe aj të nëran të shumë bukë më hongër. Kjo është dhe unë nga udhëzimet e mikpritjes edhe udhëzimet e vlerësimit të mikpritjes. Të smëton e nësi Ibn Malik se pejgamberi sallallahu sallam zara ahle bejti minë lë ansar. Një familje nga ansarët e ka vizitu pejgamberi sallallahu sallam. Ka pejgamberi më ka shku tek ansarët, i ka vizitu. Kanë qenë afër, kanë pasë nevojë diçka, kanë hapë derën, kanë thirrë. Ka shku fëtajme indëm të amen, ka hongër bukë të ata. Ka shku të ansarët, të një familje ansarëve, ansarët kush kanë qenë? Banorët e Medinës, që i kanë pritë muhajgjerët që kanë nga Mekeja. Vendasit e Medinës kanë qenë ansarët. Edhe ka hongër bukë të ata. Falemma kharaja amara bi mekan min el bejt. Posa ka dosh me marë izmu që, ka thonë një vend të kujeni gjomënit mi folë dyre qatat. Dhe ata kanë pasë sënë të vjetra, s'kanë pasë mundësit, edhe e kanë sërpik pak me usa, pak me ek do plone, pak me pasu se që t'i këmë falë pejgamberi s'a sallem, atër pejgamberi s'a është falë dyre qate, edhe ka bu doa për ta. Pse ka përmanë Bukhari Rahimullah këtë kapitët në rëzëm? Ka përmanë për të reguar dhe mëhonë se aj të ka ndëru, të ka prit, të ka e bukë më hongër, apo minimumi që ka është në këtë rrasë është me po dua për ta. Me lutë Allah në gjellë vëla, Allah i dhe është bereqet, që është uftë Allah të mirat. Se ka dua të pasashme që ka bukë pejgamberi s.a.s. Në këtë rrasë edhe ka folë dy reqate, që tjetë bereqet namazi për shpinë e tyne. Para në mund të fa në shpi pejgamberi s.a.s. Qëfa bereqetit e ka ty? Qëfa mirësi e ka ty? Aj me bostejgj dhe ty, me lezu Kur'an, Muhammedi s.a.s. Më keni ndëru, po ju nëraj apëtëm. Që kja është ajtë mëzët, islami në mësën, dy anë shumë, aj t'jep t'i bëndoa, ose e mësën diqka, ose jep diqka, pas ta e këthen, në mjërë reciprok e shkon këqërështi apëtëm. Vizita me respekt, vizita me vlerësim të respektit të apëtëm. Gjithashtu nga edukata e vizitës, kjo është edukatë. Mësum domon se vizita është pjesë e fesë, po edhe tash feja na mëson që të vizitoj dikën, po që të prit dikën. Përpara pe mësimet që i kena gjetë ka qenë, domon se edhe na këtu para luftës e tash elhamna kamet, po nuk është sikur se të kalumën, ka zbehje fatkeqësisht. A qenë e pa mundës për me shku diku musafer, njeri, edhe mos me qitë bukë më hongra, për. Musafer, që ka qëllua, për. Ta unë ngarkua, për. Buka ka qenë pjesë për bërën, se e mikë përjitës, për. Me që rralë me konë shumë afer, nej, specifik me onë mas buke, po vimi pëj qaj, përshami, ka kazu vetë që, ama në sensë, buka ka qenë, që ka qëllua, dy ka fratë, për. Ka qenë, dhe mon, pjesë për bërë, se e protokollet mikë përjitës, për buka, për. Në stasë për punë tjera, për. Nga edukata është, të thotë Bukhari Rahimullah, se Ebul Alije, dhe mon,
Ka qenë një për njerëzve devotshëm të kore të para. Për. E këtë e ka vizdu një shok i tij. E ka vizdu një shok i tij. Po e ka vizdu i ka pas teshat, një tesh në atë kohë që në ka qenë tesh pak si e vrasht. Në kam vesh njerëzit veç pizori. E kam vesh njerëzit vonë që s'ka pas. A kjo që i ka vizitu shokën e riku, i ka pas mundësit. Do më smarë ma atë tesh. I ka thonë, këj pritë si këj e bulalje, i ka thonë miku të jepën. Ka thonë, këto jënë teshat e ruhban. Ruhban jënë njerëz që dëmëhon të krishterë, që mbyllën në kisha. Lej priftrin jesh, apo që dëmëhon jetu një jetë fështirë. Ne më të thonë që me braktisë dë njënë, apëton. Veshën dëmëhon me tesha, jo përstathshme, jo pomonoj elegante, mbyllën e përvene caktuara, në emër të adhurimit, praktisë në dunjon, apëm. Shtë me se kam su, kështu mu izolu, apëm. E sa nuk në kam su, njërë me hekë, duke mu vesh mirë, pastër. No, njërë me në mundësime, nërmanë, apëm. Po teshe e mirë është të kërkes, apëm. E ka thonë kështu vesh në ta që rrinë e për mali, apëm. Ndërsa të musliman të është, ka thonë, kur vizitohen, të zbukurohen. Kur vizitohen, të zbukurohen. Doon, kur shkon dikush vizit, edhe veshë mirë, apo. Pse veshë mirë? Pse kjo është respekt, doon, qëllën, ardhja jam të te është e veçantë, që i konvesh të e veçantë, apo. Në një sëtë përshamu, të nëzër njerëzit, kuptojnë që te është e mirë, është, a i të shku në darësëma, po së të më veshë në darësëma veshë mirë, Allah, apo. Përshamu, për në me shku në gjuma, apo, a du të më veshë mirë. I ka të tesha veç për darës miru në thëmë, ose veç për në i rastë saktumë. E në gjumon, që është qëllën në, ka është apë? Në gjumon i duvesh mirë, mu parfimuas. Ibn Abbas i kërkarë në gjami, rrugës. E kanë ditë njerë që kale Ibn Abbas i shkojnë në gjami, apë? Kë e kini ditë, së kanë pa, i era për bjenë. Parfumë i ti kalonerë, të arë në gjami, apë? Parfumë mirë, apë? Që së pengan dika normal, apë? Jo. Pandaj, don, kam pas elegancë në veshje, në dukje, epse kanë qenë atë ku, opëtër. Ndaj edhe hadithi njohër i Gjibrilit. Kër ka arë Gjibrilit e kë pejgamberi s.a.s. ka qenë uri me shokët e ti. Hadithi Omerit, radiallahu ta'ala anhu. Ka qenë pejgamberi s.a.s. uri me shokët e ti, ka hy një njeri, opëtër. E ka përshu Omerit, thëtë, u konë me tesha të bardha. E u konë i pastër, i bukur. E olë të kë pejgamberi s.a.s. Thot, që di, a që i pastër, a që i veshër mirë, edhe nuk shihen shihe të asë një gjurë më udhëtimit, e asë kësë nuk e një kipineve, pëtën. Nuk asë nuk ishë venali, se të nuk e një gjithëshëm. Me konë udhëtar, ishë pluhënos, së shi pluhënos, taj, pëtën. E ka abitë të merin këtë detalë. Në shikoj, e ka përzil teshën, pëtën. Qaj vjen kja? Të më thonë, me konë udhëtar, nuk kuptohet se ka kalu në përshkëtinë, është plëhënos në atë konë, normal është. Ama, venalia, më vesh mirë po, e këna pasra ditë. Po, venalia përse këna njoftë. E ullë të pejgamberësën, e ka pyjtë dë pyjtje, i ka dhënë pejgamberësën përgjigje, o shku. Ka dhënë pejgamberësën, a dini kush ka kjo? O një zdi, më dhe. Tha, Gjibrili. Po personifiku si njëri, ka pas mundësi, me lake kanë mundësi mu personifiku njerës, e ka pa loket mundësi, me letë allot. Tha Gjibrili ka ardhë, shika, ka ardhë një omsu fejnë apëtër. Ka ardhë në formë të vizitorit, a ma qysh ka ardhë? I veshë mirë apëtër, bukur. Ndaj në teshe është një lejtë të regu si i respektit, edhe i shkuarit, po edhe i, i pritjes apëtër. E shka mosafirin dikujt e pret në teshe atë gjumit apëtër. Sa respektit, po që ko gale, po ko gale, apëtër. Sa respektit i shëpret, mos po flasë për qështë i pravë njëzve që i jenë shumë tafër ose si shpesh, jo gjithë mund, po ka situatë kur. Njëri mu vesh është treguesi i respektit. Pekpitja me tesha duhra është treguesi i respektit të musafirëtëve. Gjithashtu të apëton, dëmon, për këtë të smëton edhe Esmaja radiallahu ta'ala anha, s'la thot se, dhe më thonë, përmend se pejgamberi s.a.s. ka pas një,
ka pas një gjubbe, ka pas një loj palte, që një loj gjybe, që e kam vesh në atë ko, e për shumë sa ka qene bukur, sa ka qene mirë, thot, e pejgamberi s.a.s. e vesh të këtë gjubbe, kur pres të delegacione, ka nga përshamë fise, fise filoni po vjen me përnu islamin, fise filon po vjen kështë delegacione, e ka prit përnu se veshën mirë, thot. Edhe thot, Esmaja ka vesh për gjuma këtë pejgamberi s.a.s. Po të gudon se, kur të prat më safirin, kur vjen dikush, tesha e mirë është edukate e mikpritis. Apo. Dhe gjithashtu e përmen, do më thonë, rastin e Abdullah ibn Omerit, i cili thotë se baba i tij Omeri, radiallahu ta'ala anhu, e ka vesh një tesh min istabrak. Istabrak është lë i mëndafshtë, thonë. Lë i mëndafshtë, thonë. Ka arme të tek pejgamberi s.a.s. edhe i ka thonë, apo. I ka thonë, oj, dërguar i Allahut, bleni që si e vesh tani. Donë nga ka, se ka qenë e zakonshme, donë që mu vesh mirë, kur pëtë më safer, kur të falë gjimona, thonë. E i ka thonë pejgamberi s.a.s. Këtë që ma ke pru ti me e vesh, nuk e veshin muslimant të përnë. Donë, mëndafshi është haram për mashkuj të përnë. Është e liuar për femrat. Donë, teshe e bukur po, po pas kujtës, mëndafshi edhe ari. Unazë e arit, për shambull, ose që ka do qoftë e arit, stoli e arit, për mashkullin, muslimant është e ndaluar. E në ka ndalu për pejgamberi s.a.s. Shkoj i ka thonë Omerit, radhiyallahu ta'ala, Omer se ka dit, e ka po të bukur, ja ka pru. Në tjeshtë mirë e ka pru, doon, edhe këtu këdoon, ja ka dhuru një tjeshtë mirë. Ja, rësula, ti po ki delegacionit, ti po ki takim, po ki njerë, që një parë tjeshtë atëve shumë mirë, apë. Pegamës një ka dhonë, këto si vesh njëri që besënë Allah në pegamberin, apë. E ka mësua, apë. Pastaj, ja ka mpru pegamberit s.a.s. një tjeshtë tjilë, ja ka pru dyko shpilargu, ja ka që. Pegamberit s.a.s. Ja ka qua Omeri, ta thonë. Shka Omeri ja ka ofru një tesh më mëndafsh. Kër ka arë një mëndafsh tjetër, ja ka qua pejgamberit Omeri, ta thonë. Omeri o prejkë. Se ka një atër kër ka thonë, që këtas nuk e veshë njerëzit që pështojnë ditën e gjykimit, ta thonë. E ka thonë, pëse ma qenë këtë pejgamberit, ta thonë, për këtë këmbo, qa që ka bitë madhë që i dëmonë, ta është ma qenë këtë tesh më ka thonë që heqë punë mirë se kia, ta thonë. Sa ma ka që pejgamberi s.a.s. e ka arma atesh, ka thunja Rasulullah, kjo është një tesh që te e kështë dërgu të une atëm. E hon të kumni të thonë që këtë tesh nuk e veshë njerës që kanë hisë e në herat, këtë tesh nuk e veshë njerësit e uzumë. Ka thonë pejgamberi s.a.s. nuk ta kom dërgu me veshë. Shete e fito për saj diqka atëm. Donë mush me shqit, e blenë i gru që e prejnë tani e bënd tesh për veti. Ta kom dërgu me përfitu për saj e me veshë atëm. Po, e ka pranë këtë Bukhari rrëma për të guatë mëse, pejgamberi si ka thonë Omerit, jo me se s'ka gale kur vi mësafert, asë delegacionet qështë qëllaj që këtë i piprest, ja, ja ka përvu që tesh e mirë, duhet mu vesh, mirë po i kjo jo, nga se kjo nuk është tesh që e vesh muslimar. Edhe më përfundim me këtë kapitën e përfundu, dhe më honë përmenë Bukhari rrëma, dhe honë në fillim e përmenëm se, zërjet është pjesë e fesë, ka edukat, me prit e që me shku, ka regula, dhe gjithashtu e përmen në fund se qëfar vlerë ka me vizitu di kanë. E përmen në ditën e Buhuris, radiallahu ta'ala anhu, e si e thëtë, ka thonë pejgamberi s.a.s. Zarë rëgjën e khahu lehu fi karje, një njëri e ka vizitu vlonë e ti me një ven. Karje është një fshat me në banim që është ju afer me banim ku jeti apëtën. Me një vend të dhe, ka kalu pej një vendi, ka shku me në kom, me vizitu vlon e tija. Atër Allahu Gjellë Gjellalu ja ka dërgu një melek, e ka takon rruga. Ju ka shfaq me nejë kënë fund njërët, në kënë e kalu me, ka pasë ose në ma shpesh, ka ndodhë më të jepë. E i ka thonë, ej në turid, ku je njësë? Thot, e kam një vlon filen në vendi, përshkoj me vizitu. E kam një vlon filen në vendi, përshkoj me vizitu. I ka thonë me lejku, helle u alejke min nirmetin, a kaj nëj
begatinë, për parësi që ti po shkon atje është person që të fiton për tije, mërë diqka për tije. Tha të jo, vëllap, me që e du për i të Allahot, sa në s'kam. Asë nuk moj me që mjapë në isan, asë nuk moj me që fiton diqka, kërë familje s'kam. Vesh, inni u hibbuhu fillah, e du për hirë të Zotit. Edhe masë e du për i të Allahot, po shkaj me vizu për i të Allahot. I thët me leku, e dije se unë mi dërgu mi Zotit. Më ka dërgu Allahu Gjellewala me ta prej udhën, e me të thonë se Allahu Gjellewala të dënë që shpëdën të vlanë të nëpëtë. Që ka me tarë certifikata e melekut, se Allahu për dëmë se, se ti për dënë një vlanë. Së për dënë me fjallë, për dënë me vepra, për dënë me praktikë, për shkanë me e vizitu. Kjo është reguë se, dohon, dashni është e sinqerë. A dhe Bukhari më dhe e përmbyllë këtë qështë në zeretit me, këtë tim duke të reguar se nga të reguasit e raporteve të mira është zereti. Nga të reguasit e dashnis në nëselt është interesimi për një unitetin. Edhe atë në amën të Allahot, pa kërklimet caktuar të kësaj dunjoj Allah në rrujtë. Këtu e njësa adite që janë të shpëndonë në njësa kapitut të Bukhariot për lidi me zeretin. Nëpse thashtë, zereti është teme madhe, ka regullë, ka dispozita, po folëm për pozitën që ka në fej, vlerën, dhe se zereti i ka do regullë. I ka do, dhe më thonë, dispozit që duhet mi pas parasysh, sigur se është ashtë mikpitja duhore, ushqimi, veshmbatje, duaje, që tjetë i kompletuar si veprim që Allahu e dëndë, për këtë ka shpërblim të madhë, mi aftonë që me tonë Allahu i lumi ti, e ke gjithë një vend gjenet, ose me tonë i melek dënë Allahu që shpër dënë të filonin. Kjo është për neve arritje shumë madhë, nga bëftë nga ta që i dënë, nga ta që i përgëzën, nga ta që Allah të barë këtële, ua mundëse me e gjithë venin gjennetat. Me kaqë për këtë pjesë, Allah është për lejë falëmërshën për vëmëndjen, wa sallallahu ala Muhammedin, wa ala alihi, wa sallam, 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 wa sall